Mirëmëngjesi dashur teleshikues të ekranit të dëgjues të radios Klan në 92.9 FM. Ju përshëndesim të gjithëve në këtë mëngjes i cili edhe sot ka gdhiri thjellët me tare shumë të holla, shumë të dobta, rre të cilat do e ngren temperaturën sot edhe me 2 gradë të tjera kështu parashikohet paktën dhe ka përqenë një mot pak a shumë si dita e djeshme. Të dashur miq, ne sot të jemi e shtun, data është 6 prill 2024, e eksakte ora 7 pa pak sekonda dhe si çdo mëngjes jetë mos harroni dhe nxitoni dashmi që orën parë për të prenotuar numrin tuaj në 069 40 41 003 pikërisht në Klan dhe në Radio Kombëtare Radio Klan në frekuencën 92.9 në FM. Sot ne do flasim për katër futroshët, për domethënë kafshët shtëpiake. Dhe pyetja është rreth katër futroshëve, a mendoni se kafshët mund të jetojnë me njerëzit në pallat edhe nëse shqetësohen apo bezdisin banorët? Pra kjo është pyetja. A mendoni se kafshët mund të jetojnë me njerëzit në pallat edhe nëse shqetësohen apo bezdisin banorët? 069 40 41 003, urgjent sa më shpejt për të prenotuar dhe për të nisur për të folur dhe sigurisht në muzikë pikërisht këtë fundjavë. Tham që sot është shtunë, kështu që ta gëzoni weekendin. Jemi në Vlorë. Okej. Okay. Figura si u gdhive mo ç'bëhet? Figurë si u gdhive, ç'bëhet nga Vlora? Mirë? Mirë më njësi, Aldo, këtej në Vlorë. Aha. Si që shë jame. Duke si vape madhe, mo. Është vape për të shëmë, për që qik me këtë pjesën e mëngjesi, është pak freskët, dhjetë. Për që me këtë një kosë grije temperaturat, për që kemi dhe pak pjesën e alergjisë në ambytit. Jo vetë mu për jatë gjithë. Janë ato pushrat e pëmës të një gjithë, është dorëtur. Po, kemi filluar të një gjithë. Shtima e gjithë ande. Po, nuk përshëndetemi më që kemi si je, po një të shtime dhe... E more vesh jemi. Po, edhe jemi në regu, problem. Po që kemi dhe ne ato halët tona që... Qa halët kemë burë, qa halët kemë? Po ja, ditën e para dite, do më tënë ditën e djeshme, një peshkare që nuk e di nëse është, do më tënë e lajme, ka shkuar, do më tënë për të përpunë e saj për peshkim, do më tënë për të personat. Mire ka pa. Dhe në momentin që ka qenë duke ardhur, në ardhur, do më tënë, i ka lënë motori i peshkare që. Jo, repse? Një problem thuaj që ka qenë të pjesa e këtyre elikave, një pjesë thuaj, do përnë një nga ta zotri që ishte në brënda në anije, thuaj që në peshkarenqë, thuaj që ka pas motori, nuk e të gjithë, por që tani të... Por këto problematika do fillojnë, do më thënë, jo vetëm me ta zotrit, po ja ishte fati i tyre, do më thënë që u dodi tyre, por që thua që do këtë dhe me të tjere, për fati se ta nuk ka një vënd të poshqaqëm, ku mund të i bërë remont, apo ku mund të... Kanë për dhe protest, po që... E kuptoj, iku. Tjetër figur? Ndërsa bure grua zinë dhe kjo kanë dodur vetë për shkak të vajzës së tyre, për fati të vajza do një djalë dhe... E jo ma është dakord për arsye se i një prindrit e vajzës, sidomos mama të djalit, sidomos maman e djalit. Mirë po i ati nuk është dakord për shkak të djali e që kristi arakat, po që ka qenë dhe pak në burg. Leht. Dhe janë këto konfliktet burg grua, po që janë një shërë që shpresoj të ketë një zidhje. Po dhe vajzë të nuk ka dhe një ultimatum që ato... Pa mi ma, burgu për burat është, vjeta ja. Për burat, po që tani janë ca prindër që janë akoma me atë kone e vjetë, shkonë se do plasin kejsh për të... Që kemi qa di për? Qa di për? Pasaj? Ndërsa dy quna aldo, pasi kanë bërë një debat me njëri tjetri, nuk ja kanë zirë do t'i nati njëri tjetri. Po dhe gjithë zënga kanë njësur vetëm për një loj parkimi, pasi njëri për tyre kishte shtëpinë aty, kishte bërë gjitha ato, mos parko, kishtë vëndë një një aty, si i thonë pengesa që mos parko, e po prapë djali do me thënë si janë nga ta të fordë që si do e bëj këtë gjë, kishe i shkër ato pengesat, kishtë parkuar makinët, kishin fillu sëngë me njëri tjetëri dhe nga i nati, zotria që kishtë shpina të jafër, i ka qarë goma, të cilët normale kushtoni, se dhe makina ishte shtrejnë. Mirë, po ja ka qarë në momentin që djali nuk ishte aty, se normale të kushtua sheri, të ishin sënë pasaj, e tjera. Por që i është larguar në moment që ka arë djali pasaj, ka vënduar të po, ka rotreci dhe duke edhe një zidje dhe a i pasaj.
E qa, për makinën që shpa. Aty nuk është sigur. Aty nuk është sigur që ka çara ai, apo jo? Po tani nuk është sigur ta ai që ka çara ai. Ai u thot dëgjolla. Edhe jo, ai ai nuk di gjë, por që edhe ai zoti makinës dyshon disi se ato që shikoi se e dyshon para pak minutë para sher me këtë, e kupton? E kuptova. Tjetër gjë. Ka ca problematika. Ndërsa edhe një zotri tjetër Aldo është një hall shumë të madh i cili vete për të marrë gjithmonë këtë pjesën e rrogës. Aha. Mirpo me gjithmonë në fakt para se të shkonte vetë, dërgonte gjithmonë djalin që vente atrishte. Mirë, por në momentin që vente atrishte, djali i tipit do të thonë minus 50.000 lekë ose minus 100.000 lekë. Po. Edhe i thoshte tjati, në qoftë se ishin x tek për të marrë bëj minus dhe dilin kaq. Tjati do të thonë shkonte gjithmonë te puna, do të thonë bënte sherr me atë ekonomisën që pse ka ish lekë, jo të kam dhënë kaq, ose të naj, dhe koli më në fund doli që djali i merr ato 100.000 lekë për veten e tij. Po ishi pa ka marrë çuni. I merte çuni për vetën e ti, po tani duhesh e ti. Edhe kjo shedi nuk se merte shumë, i jati se jepe, që i shetë. Sa lek, një maskull pa lek, sigur shkon, apo ja? Po, po. Iku. Tjetër ke më? Jo, paka shumë këto, kështë sot për një gjatë. E, pa mirë. Me qënëse është kohë e bukur. Telefonatë në një gjësi. Mirëmëngjes, kush jeni nga Prishti? Mirëmëngjes, Aldo, Sugrive. Mirë, faleminderit. Kush jeni nga? Qimja jam, Qimja. Ha, me Qimja, Sugrive ti? Mirë, Sugrive ti. Mirë, që me ndonë me Qimja po temën? A zonë e që gribi dreshin. Të shkuara më tra? Rosh. Kur tra? Po, unë e kam dhe ishenin dhe matë, në nashtë mirë Aldo, sa se ke i den. Aha. Po, si kur të kështë zëvënsu dhe njërzit me qene me matë, dhe ishte daha ma mirë. A me hatja, kot kja. Pa. Po, zbëhet shumë i tita një kot. Qeni a besnik shumë mirë, qeni kali dhe pata. Edhe pata besnik, vëlla, ja? Pa, patën të vije ke qëllet e kalamajve, kuajt në parlament, kurse këtoj qënë të vije në përzyre këtë në prostitucione, dhe ishte daha ma mirë, ishte përmenimin tim, të drejtoja unë këtë vend. Me qenë në moce? Pa. Aha, për nëse ne kishim pyetje tjetër, të më thënë, ne po thonim... Po mirë, Aldo, gjithë që me hape qik rrugës, jam pleqni unë për ne edhe... Ka që mendoj unë? Po, do në... Mafi që horizont, ma pak rrug, lutem. Po, tapin të hapa, problemi është... Ako, ta që shkon ka dashra tje, Aldo... Po, që me këtu në Shqipnin pleçnika? Edhe ven apartamentin, hanë lullu, Aldo, me jyre tjetër. Qfaj ka munë? Ka ma gju 1.000.000 lekë për të bu atë në palatin. Unë kam atë palat, kam rritë në kalamaj ma të palat. E ka marë, ma ka dhane me rrëdo qëtë 89-ën, a ima është ma dhenë mu me hyrje tjetër, qëta kësirat ka mund të bi bërdalë? O, qime, pytja është... Atë kishen. A me ndonë se kafshet mund të jetojnë me njerëzit në palat? Po, po, të jetojnë. E të zëvërsojnë me njerëzit, të jetojnë, të zëvërsojnë me njerëzit. Aha, që kemi nerva, kam përshtypjen. Po, që jo me nerva me të keshë shtirë, të keshë nerva me të Por çka ke fjalë? Ja shumë besnik. Ikim pazarën me burrin ku themun mbet ke dera aty që un kam gjithë te mall tu. Kam një hapësirë pa rrethu fare. Të prit burrë apo qeni? Po qeni as i keq, as i mirë burr. Çfarë qeni a besnik? S'po e shan njëri qenin. Dakor, dyja mun. Mirë, po. Mam një i qen se sa i shokë se sa i mik, pa. Jo më atë, po se thuj. Po. Atë mos atë. Hajt. Rrosh, faleminderit. Rrosh, flitim që na kënoqë. Rrosh. Telefonata që ka me nërva që bja. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ku shenë njëve? Vjosa dhe votë. Ta vjosa, si me notë. Ju përshëndes gjithë dhe fundjavet më barë e duke zhuar si të kinjë. Gjithashtu. Ta për te imë nuk ka në gjo. Po, me majtë edhe që imi në dhe masën. Po, aman të ambash. Jo, një minu. Ta pashtrosh, si rrish, mrapa, si të minë. Nuk është kjo pytja. Pytja është, a me ndonë se kafshët mund të jetoj me njerëzit në palatë? Edhe nëse qetësojnë apo bezdisin banorët? Jo, qeni mafja është kriju për jashtë, për shtëpi private. Po të ashtë i ka dalë edhe që i mbajnë edhe në palate, në krevate, gjitha ne i mbajnë qenët në vete. E marrë vesh. Vete i mbajnë, po a mamë të kujdesohen për ta. Se kujdesin. Po shri qeni gjithë notën të letë se do të hajë. E kuptova. A i që ti mbajnë, ti mbajnë. I dali zot pit vetë brënda, jo me shtetu të lagje. E morvesh. Mirë. Nuk përshëndes gjithë. Rofshë, dashë. Mirë. Rofshë, falim derit.
Mirë shumë, mirë shumë, mirë shumë. Vjoj më tere. 069-20-21-003 pikërisht në këtan. Edhe një kosisht në radiokomtare radio këtan në frekuencen 92.9 në FM. Eci me këngën, eci me këngën, eci me këngën eve. Presim telefonata tuaja. Provojmë telefonata e mëngjesi. Aldo, mëngjes. Kush jeni nga Tristi? Nga Tirana, Titi jam. Titi si e ti vllai? Mirë, si e ti? Punë si ke? Ja, mirë, dëgjoj pak, dëgjoj. Këtë dëgjoj? Ja, unë kam sa shpend të ke shpi, ja, ve. Qa ke shpend? Shën të bo veç. Pula, pula. Ah, sa pula, pa, pula. Pa ta gjo më bukur. A e në gjo? Po, e në gjo që ke... Shën të bo veç. Aha. Pune s'ka gjo më të bukur, se qëtë kafe që shpendit. E qartë. E ka më bukur. Ti jeton palat? Ja, unë të më shpi, për kom të kom shetë gjithë palat. I kom hapo, së në Tiron. A dhe më qisin të thonë, da në nga gjume e gjenu për të thonë përse. Aha, ty... Për të gjenu me ka më bukur se katuni më... Jo, më bukur se katuni ka... Jo, ja... Dhe bëdhen... A më do? Po më lërë të flasë për burë. A, më falë, më falë. Dhe bëdhen, ti nuk është se mira kosesh që i shqetson të tjerët. Jo, absolutisht, ja. Jo, unë, një gjo, jam për t'i majnë, edhe më shmi t'i majnë, edhe kafqët, unë ku pasë edhe qenë. Aha. Absolutisht, jo. Po është kënaqësi dhe, po, në është, jo të mëra kohë se tjetë, se bojë të meri të... Të mbash, të mbash. Qo është një gjenë, një më a qoni. Mirë, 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 da shërdo, unë falenderoj shumë. Në vazhdoja bisetën, po ti vetëm fletë, dhe më të në skandër më të... Okej, vjojmë. 069 20 21 003 pikërisht në Klan dhe njëkohësisht në kontuarin e Radio Klan në frekuencën 92.9 në FM. Tentojmë të kemi moment të publiciteti për të rikthyer përsëri këtu në studio. Mirë, vjen telefonata e mëngjesit. Mirëmëngjes telefonata. U tha dyshë apo? Telefonata e mëngjesit. Okej, okay. Jemi me dhuratën në Durrës. Sa mi zogu? Më më ngjesi, Aldo, më më ngjesi gjithë nga qyteti i Durrësit. Zbët? A të rendë për njësë me informacione, ku ka të bëjë për sa i përket një rasi, të cilë të jam për klasë dy djem me makinat e kyre, po në ndërko kanë marrë me qafë edhe një të mbësor që ka lonë të aty. Pat mirësisht, të më thëmë pat, ka vetëm dëmet vogla pasë qonë djem, por shë përveç dëmave të makinës që bjet, janë marrë vesh me njëri tjetër. E, po, shqyqyr. Iku, tjetër gjë? Pasta një rast tjetër amë të ratë bëjmë një zotëri, i moshës 25 vjeq, ku këtë ka pasë probleme me shokun e ti të ngusht, jo, po kush janë të probleme do të ashtit. Ha, pyta. Kështë nga smonë të gruan e ti. Urdhëra? Po, nga smonë të gruan e ti. Qa thotimi? Si pas ti, ka të reguar të vërtetën, po. Ka të reguar të vërtetën që është ajo që më ngacmon mua. A, ngacmon ajo? Po. Mirë po, duhe qënë se kishtë vënë në rejt nga gjestet, dhe më thënë nga shqipinet e tjera. Veprime të gjojnë atë. Shoku ingusht, po veprime. Dhe pasaj, pas është siguruar e ka pyetur nusën e ti dhe ajo ka reaguar me njëherë që jo nuk ka asë një gjëp. Po, nuk ka asë një gjëp tjeshtë. Do është ta shikimet të lënë të kuptosh këtë gjë. Pra nuk ka të reguar pasi është vetë fajtore. E qartë, e qartë, e qartë. Nuk është ka duruar edhe e ka zhjithë të gjallë. Iku, tjetër gjë? Një rast tjetër pasaj Aldo ka të bëjnë me një të moshuar, i moshës dyku 75, 75, dhe qka e të nuk e disak. Mirë po, është rahur nga disa të rinjë. Pra, sa kanë parë që kjo po ka të rejshur i shkreti një dy pensione resht, dhe është parë, është vërë në rej nga këta të rinjë, por me sa mora vesh unë, do me thënë nuk është që janë nga ta tipa që shkojnë vjedhin e bojnë e tjera, tjera, po me sa duket ka qenë rast i parë që këta kam pikasur dhe kam thënë i pa fuqishëm, hajde ta vjedhin. Hajde ta vjedhin, po e këptova. Iku. Po, pasaj një rast tjetër, Aldo, ka të bëj përsa i përket një rast që të dikujt, se të kena nevojnë dheri mosha dhe tjera tjera, por, se edhe unë nuk e di sak, por shetë ashash në shtëpin e ti. Qatë po, pra, po, dhe ndërkohë vjen edhe fëmijë të vegjël, sepse i kam parë vetë në sytë e mi dje. Pra mund të jenë të moshës 13, 14, kjo lloj moshe që jetet edhe. Mos të vi policia, mi thotë që në tregoj të venin. Po vendin e tregojnë dhe gjenë vetë. Po, të kapin thonë, a dhe kërro, e kam halë, kujdes, për e thua se vinë kapin të qartetit,
Ti e dit po vendin e tregoj un. Ti e dit ka dhe nuk tregon? Mendoj që e din, mendoj që e din. Jo, si jo. Tjetër. Po pra mendoj, them që e din. Kuptoj. Tjetër gjë? Pastaj një rast tjetër Aldo, ka të bëj për sa i përket diskoqet të ngushta, në fakt mirë po këto. Mirë po këto kote fundi nuk klitin dhe tashme janë shumë të lungur ata që janë dhe këtyre shëqërisë të tyre. Mirë po shkak, Aldo ka qenë, po, shkak ka qenë një djallë, që li ka qenë i dashuri një, dhe se dhe këtë i pa të putur në shërë, jo më pa, jo të pa, gjërat të tila. Dhe shëngjona është pa, është nda, pasi është ndarë për të nga këtë djalloshi, bugoroshi, janë sërishë pa. Kjetër, kësë ku? Pastaj pastaj përkesh dhe rastet e tjera, do ka të bëj përsa të ketë qytetit të Durrësit në fakt, aty te Veliera e ndas po përfundon në as po nis. Çka kemi? Qen. Po çka jo, çka jo. Nuk e kam, nuk e kam me mua, po thjesht me trembi. Po pse po? E po thua që as po. Urdhë? Çe trembi? E po ç'të bëj? Trembi. Moj, çka çka ngjëra në mëngjes? Nuk kam ngrënë asgjë. Kisha të haja që pik në gjesit. E, ndoshta vjen tjeti nga gjepa ngrën? E, jo, jo. Apo jo? Jo, jo. Jo. Foli, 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 foli pak me të butë. Po, nuk i kasë nëse kam alëzëm të letë mua. Po, mi zemë foli me dashuri? Pse? Okej. Zemë hapo pak, thuj që të në trasmetim. Thuj qik, zemë hapo pak, që e bu stiko, majmë. Ja, ja, nuk po më shumë të para. Oke. Nese, kemë të tërgjë? Po, edhe kisha të Veliera, në fakt. Ha, që ka Veliera? Asë nuk po mbaron, po pra asë po njështë, asë po mbaron. Do më sënë, u bëm pak punime dhe endës ka mbaruar. Dhe kjo nge lezi problem për qytetarë, dhe nga që kalojnë aty, sepse i bjem për shkur që e zbika lini. E qa? Më kishin shkruar të mesajë dhe e tash. Aha, edhe mund të pysësh. Në përtes për maron, që halli ka? Po, pra. E ka me sa qenë të tjerë. I ka marrë të dashurën me sa shokë. E kuptova. Ose mos ka lexu temën e programit. A? Edhe kjo. Ndorë, ndorë. Edhe kjo. Mirë zonë, i këse të shpëtuan. Hajde. U përshëndes, ka lexu ditë të bukurë. Rofi qofsh. Me telefonatën mi mëngjesi. Mi mëngjes, Aldo. U shirin nga pristi? Luiz Malë që nga Lushja. Amë, Luigja. Kafshët shpijake, katër fërë, janë ashtë të mira në shpij, sa nuk ka ku të vej. Unë edhe tashin që i po flasë me ty, tashin që i po flasë me ty, kam macën që po me përgdhen. Qartu, a? Pa, ashtu. Sa mirë. Janë, është që eshe kulture. Ashtu. Por kam të gjera që se cili duhet të di, e para njëherë, gjera me mire që qoftë të qenin, qoftë masën ti mbaksh të vogla që të mësoj reflekse. Êshtë tjetër që kjo, po. Ashtu. Ashtu, një, e dyta, e dyta, ti vaksinoj dhe të marrë ushqimet e përshtrashe për to. Edhe, pasaj, vetë knasike për tyre. Të e dima, unë fatë që të thoi, të e dima, burë. E, mirë, ja. E para, kjo, e dyta, e dyta, ti do kapshë me së, apo ja? Po, shiko, unë i du shumë, edhe dhe nuk rëjnë do të pa to. Okej. Qa mendimi ke për gjuhetin ti? Për shfar? Për gjuhetin. A duhet të rejtuar gjuhetia si sport? Shiko, gjuhetia në kushtet që eshte venion duhet në lukë kategorikisht. Po pëse këshu? Sepse shumë shpend e kafsh ashu janë eliminuar, janë zvogluar në numër, dhe duhet të paktën për një 10 vjeçare të mosket asë një dojtë gjutije. Ka me një pytje, a duhet bënë eksperimentet për ilaqet të kafshët në fillim paset e njerëzit? A, dhe shiko, ilaqet të ato kafshët, ilaqet për kafshët janë të tjera, dërësa për gjëzit janë të tjera. Nuk i kanë të barabartës. Tani, mos e bëj pytje si shdo ti, pytje ishte, a duhet eksperimentuar ilaqet fillimisht të kafshët dhe paset e njerëzit? Po, pa tjetër. Pra, për të eksperimentuar, do me thamë. Po, pa tjetër. Për të dhënë kënaqësi i dashkëti, nërsa për të eksperimentuar, thu pa tjetër. Pra, ku je? I doa si dolla? Nuk e kuptova pyetjen fare. Po, përderisa the pa tjetër, nuk ta se kuptove. Mirë, laj, rofsh, rofsh për telefonatën, faleminderit. Telefonata një mëngjesi. Mi më gjesë telefrata.
Këngojnë pak, ha. Telefonat më mëngjesi. Ne kanë mbyllë? Oh, okay, po mirë, do të prit. Ne, është ajo që thon frëngjisht pa durim. Në rregull, vijojmë. Ora fikse është pancerek po shkon për pak sekonda. 8 pancerek. Kështu që vazhdoni për të prenotuar në 069 2041 003. Me telefonat më mëngjesi. Por më thapim, telefonat më mëngjesi. Problemet në mdhaje me telefonin. Mëngjesi. Në kushini nga përgjithsi? Nga Vlora. Arbeni. Beni nga Vlora. Amo Beni. Mirë, si kalon atyre? Mirë shumë. Po dhe gjova të temën e kafshve atyre. Aha. Vlora kena të kafshve. Aha. A shë, asa jo. Ato, këtu po ikin njërësit, jo kafshve. Qar. Këtu po ikin njërësit, s'ka më njërës, që duham kafshet në e pa njërës. E marrë. Tu s'ka gelur, këmë robi. Jo, nese, në kishëm pyte tjetër në fakt. Është normali që tjetojnë me njërës në palata, po? Po, qa palat e ola? Tu s'ka në një palat me 50 hyrje e 2 veta ja. Ku mo? Në Vlorë, thua? Po, në Vlorë. Po, ja, po, burë tani se kemi njërës aty. Po, ja, ade, shikojnë. Mund tjetë palatin, mund që këtë qëluar në palatin tënd, po? Po, në të gjithë Vlorë është palatin ti, në të gjithë Vlorë. Tani ti do në me ndru temën, unë e këptoj, po, në këtë temë kemi vlaj. Mirë, vlaj. Qa të temën ty do, në t'i ka halë tjetër, unë jam shumë i qartë. Okej. Okay. Mirë, Flori, hajte, rofshin në more, provojmë tjetër. Telefonata në mëngjesi? Mëngjesi. Kushini nga pjesti? Një vëzori nga Tirana. Edhe një kushia? Age nga Tirana. Age si e? Mirë, falëndej. Mike qëndi? Mirë. Po, shqyrë. Po, më të rrë dro. Unë e kam menë imë si qenim shpi nuk e... është i bezdishim. është i bezdisur? Po, ne nuk e duroj dhe. Në palatë, se duron do të vëllaj, e? Po, pse kështu? Nuk duroj se sot e të aloj është qenë është ai, qenë. Po, mime? Ja, nuk e... E me në robi kur e merë, apo ja? Ja, nuk e kom morë dhe kom, e kom shajit për zote. E ke shqit vëllaj, e? Po. Qa qeni ishte? Ta se edhe unë e jom si qeni në shpis. Mosja po, qeni. Mosja është më ndryshe? Mosja më ndryshe. Mirë, më të rarofsh. Hajde, sinjë. Hajde, shëndet e mbarësi. Me telefonata në mëngjesi. Mëngjes telefonata. Asë, ashtu fare kështë. Alto. Mëngjes, ku shini nga Pristin? Mëngjes. Ku shini, uve? Më të gjonë? Kemi probleme, të da pranojnë. Mëngjes telefonata. Mëngjes. Ku shini nga Pristin? Nga Vlora, Zana nga Vlora. Zana, the? Po, nga Vlora. Si t'ka, motra, mirje? Falemderit, mirë se jam. Mirë, urdhëroj dashur. Po. Falemderit. Më dëgjo me telefon, zemër, jo me televizor. Jo, kam një qëngë, jam në palat. Më dëgjo me telefon, o shpirë, të lutem, më dëgjo me telefon, jo me televizor. Jo, ul pak telefonin. Jo, ul televizorin, jo telefonin. Ha, zemër. Ashtu, jam në palat, jam katë pa, po kam një qënë e kam shumë të bukur e shumë të edukuar. Bravo. Edhe më dëgjon i ashtë mace, a i ka një vedi që nuk ditu në kur në ashtë të pia dhe tri gjithmonë prapë. Asa mirë, pra ti thua, do më thënë, nuk bezdisë e mbanorët e dy? Absolutisht, gjithë e duan se shumë i dashur. Qërë thua? Dhe kur më thonë që otë të ta. Ta akën që në jo i themu, fërkoj e që këte koka dhe me njenë visohem. Lesë kam shumë të mirë të në palatë të luajnë edhe me ore, e që e quajnë Oreo. Oreo, asa mirë, të falë shumë. Edhe shumë një bukurë, të gjithë e duan e shmatë, edhe kur dalë rrugës, të gjithë e përgëzojnë. Asa mirë. Kjo për moshtetarët për edhe fëmijët e duan. E kuptoj, pra të thua që s'ka zhjetë ke që... Absolutisht, është shumë gjë e bukurë. Mirë, motër, ja, më vjenë mirë. Qumë është me kokrat, i bleti me kokrat e ti edhe pak salqiqe. Ha, salqiqe, që ka kanibal? Po, e kam në shpi, kam shumë të edukua. Mirë. Mirë, motër, shumë faleminderit. Provojmë, telefonata në mëngjesi. Alo, mëngjesi. Ku shini nga Pristin? Drejta nga Shkodra. Gjitha, që ke boti? Heq, të jo si kalonë. Lodhë mërzit? Ja, së palonë, të në gjenë i se shpi. Po, e tash, orë drahë. Pa për temen, për kafshet, unë të them për kafshet,
e ka bërë zote kafshet gjithmonë janë i kanë majt, i kanë majt, i kanë bëj kalibe, i kanë majt atje në bërë, po mi majt shpi nuk di duket jo arsyshme. E kujnë ati që përmën, e mani një të jemi një shpiti e da qenjen, lëshan qime gjitha për shpi. Po me në ushaj të shqipop. Bëmës me kënë kafshet, me atë shpenzime që i bëjnë për kafshet, në tanë votën, tam do të ishte hik fukaraj, ku që janë njëzën fukaraj. Po mi ma ti vrasin, a ti vrasin fare, bimë rëhatë. Kërba? Ti ishim qafë, bimë rëhatë, të halke. Të në përveni se ma i qenim, ja, ja, ja. Po mi është, jetë edhe mua vetë se mandi, po që arsuj nuk e mandi, vetëm për qimeve? Pa qimeve, që di, e frima ti është, që di, on prevede kurse ti mai. Ëmar, vetëm nga kë, vetëm nga fryma. Po fryma, çime që jam të shtëpi. Ja, den shumë me u përkushtuar ti. Po mirë, të bëj një pyetje, kur ti nuk i do kafshët, pse i ha kafshët? Po çeni sa, çeni a çen, po çeni a çen. Po pse lopa çash? Kafshët, kafshët po lopa. Mohet po gjithmonë shtëpis janë mohet, janë mohet. No, jo, borra një kanë baj i kodina i diçka e kanë mohet. Po punëm se ha, po punëm se ha, se ke sikletën e frymës? Ora? Pse ha pulën ti? Po dhe pulë nuk ma shpi, asë një gja nuk ma shpi, përveç qeve që janë të imajtë njëzit. Po ti, njëzit. Po ti e ma në frigoriferme? Ne, në frigoriferme, ku dhe ha, njëzim, e sa e rëmë që. Kur se pulë qemë, se ha? Në shqeni që përshemë të hajmë, nuk hajtë. Ku e diti që ka hongër? Në, se përshemë të dhije që potës. Ku e diti, për ne potëm, shu që, mos e para që kokot? Njëzë, më ato që në mërë, hajtë, gjithë mira, provojmë, telefonat alë njësi. Alo, përshëndetje, Aldo. Përshëndetje, ku shini juve? Dyska nga Lushnja, Dallandyshja. U, dyska, që bënë të si e? Mirë si, Aldo, si duke? Duke, hajtë e finishën, më thuaj zemra. Përshëndetje edhe aha. Një javë të mbarë, inshallah. Ja të mbarë kjo javë, rrë. Sa për temën. Po. Në qovë që të esë një qena, su si folja jo para folësja, jam okej. Okay. Po që jenë i qeni bezisu që qanë edhe bënzun, që të njëzit nuk janë dhe në që janë banë. Po mirë, pëse ti mba një bebe dhe të mba një qenë? Po e bezisu shë bebja, fillon qanë e bëne. Po bebja, që ko? Po ju komunikon me njëri unë, jo me qeni. Kushta? Po tani, që ko? Qeni... Kemi, do gje ka atë caku në vetë. Ka caku në vetë? Po. E cilë caku? Po caku është njeri u rime njeri u që e njeri me qenë. Jore, po atë pëse njeri u ha mishin e kapshës? Po mishi, shiko, i ka bërë allahu ato. Se jemi dhe në ditët e mira. A, këptova, kërojë mua vetë tani, mirë. E mora vetë. Qarë, tani po u bina. Mirë më zemë, rofshin e more. Telefonat anë më gjësi. Mirë mëgjes, apo e lëvizi, mirë, shumë, sa vajtë ora, ora të fiks. Në regullat e re, i bitë kemi shumë pak momente e publicitet për të rikëthyër për sëritur në studio, në gënojemi. Okej, mirë, vjojnë, në telefonatën në mëgjesi. Mëgjesi. Ku shini nga fisti? Neri nga Vora. Neri nga Vora, Neri si jeti, mirë. Neri, për punën e kanë për temë. Aha. Qyteti i Rivorës është në pushë plot. Po flasim për qendrën e pallatit. Është tjetër temë kjo. Qendrën e pallatit dhe unë jam dakord, i qenut i vogël që mbahen shumë mirë, janë kalamajt e kanë qenë dëshirë dhe të rriturit, po që janë shqetësues, janë shumë shqetësues për banorët. Janë shqetësues, ëh? Po, normal. Mhm. Ne këtu në Vorë nuk dalim dot në darkë sepse bëhet ditë normalisht sepse janë rrugë plot. E qartë, mirë nese, du me dhe në kjo është tjetër temë. Po përtisim për palatin, ti thua që jeni kundër kësaj? Jo, jo, janë dakord në palat mund të ambash që jeni, fare normale. A, mund të ambash, fare normal? Po, e kuptoj. Normale, se të ti shërben vetë ati. E qartë. Mirë, pra ti thua që mund të pashkëtoj. Okay. Mirë, motor, shumë falemi ndere, telefonat a mëgjesi. Alo, Aldo. Mirë mëgjesi. Mirë mëgjes, Aldo. Kush jeni nga pisti? Nga Tirana. Po kush jeni ju, mërbur? Selimi nga Tirana. Selim, si u këtima të vla, mirë ja? Mirë, falëndet, ju e mirë. Me shëndet, si ke qënë? Ro, falëndet, ju e mirë. Mirë, me punë, me gjë? Po, mirë, përgjish me amirësim. E, po, shëqyrë. Po, po në lidhje me teme, përsa e përket qenit.
është mirë të kesh, dhe më thënë dhe qenë dhe masën, por e përte të është që duan dhe kushte e kërkesa që të shërpeshe. A i që i ka kushte të burë, normal, se si më të gjithë. Se, adi që ndodhë tu në Tiran, ka shumë beta që kanë qenë, dhe më thënë, por i lënë gjithë ditën në shtëpia, tje dhe lehen qenë gjithë ditën, dhe më thënë. Edhe shkallët i bëjnë i bretë me papasëptira e me gjëra, dhe më thënë dotin e bëjnë. E kuptoj. Ndërsa unë kam vajzën Gjermani, ajo ka qenë në dhirë tre herë në ditë qenë. Mirë, si dhe gjenë Gjermani, po po thonë për palatë këtu, po. Po, edhe ku e nxjerë ajo, e nxjerë me mena të qesën me vetë dhe i mbledhë ato që a hedhë qenë, dhe më thënë. Jo si këtu ke ne që i mbushin shkallët me lëgë gjënë. Me të qenë dhe me atodëm. E kuptoj. Mirë. Faleminderit. Të lutem. Provojmë tjetrën? Telefonata më mëngjesi? Aty ishim. Telefonata më mëngjesi? Mëngjesi, Edi nga se kaloni ju. Faleminderit, kush jeni ju? Edi nga Florencë. O Edi, çfarë bën? Mirë, faleminderit. Si u kthyet vëlla Mirja? Mirë, faleminderit. Shqyr, po Edi. Për sa i përket temës të bashim kafshë të pavarta është egoizëm. Është egoizëm. Po, nuk është absolutisht respekt edhe dashuri për kashën. Kasha ka habitatin e vetë. Edhe në qëse njëri do me gjithmonë, duhet të t'i krije kushtet e posaçme. E kuptoj. Jo që të jetoj. Mund të lozësh, ta duash, po që t'ket habitatin e vetë, jo të bënoj në një shtëpi. E kuptoj. Tjesë ajo kashë matë që po qënë që t'jetë, Dobi nevojnë e saj dhe dovej do përkuet në për divanë. Jo, ajo mësohet pastaj, nuk... Po, si dhe sa duke që ta mësohet, ajo dovej të ullet në krevat. Dobi pisë. Ore, lëson që... Po, mi më si shdo bebe. Ave jo. Po, mi, po prapë është pisë ajo, është pisë. Po, mi më se do mësohet një parkohet dhe shkoj të bëja të ku i thonë. Po, është gjithë që kalohet, kërë nuk është një problem. Po, mi, më falë të shprejnë, po si do ta pastroj atë vetë, si pastron do përkujet në të divan. Pa mime se pastroj tani, jo bëdhet gatuj vetë. Jo, unë i dua kafshët edhe jam dhe akon që është indispensabit që kafsha, që e përmija si të mos, që të rritet me kafshë. Që të i zhvillon edhe inteligencë në mënyrë indirekte. Po. Kë ka shumë beneficje. Po. Po. E ke që është në qovë se një njëri nuk mund dhe në njëve një apartament nuk mund të mbajt për shumë arsye. Jo, mimi, dakor, kjo është zjetja jote, për pytja është, do me thënë, a do e hiqe ti qenin apo macin, a ku i di unë, që mba në shpi, nëse banorët do kërkonin? Jo, ajo si pjesar familje, është mund që amës një apërë, a ishë krim. A një krim nuk është, okej. Po si së shkrimë, të marrësh një kafshë atë jesesi kur e ke pjesëtar në familjës, atër nuk është dashurit, se e ke marrësi. Ke interes. Është një zënjë parë këta që e shita. E kumëtë. Kjo të asë stansë ajo, e nuk është... E marrëve. Nuk është kuku. Mirë vlajt, falenërojë shumër telefonatë, në të urojë të mirët, rofsh e qofsh. Telefonatë e mëgjesi. Mëgjesi. Mirë, si e një? Mirë, bukuri, hëmi mira. Atëherë, tema bukur, ofronë atë pjesën e, sa po të tonë atë fjallën katër putrosh. Me zi t'i gjoj, mira? E gjoj? Me zi t'i gjoj, se më kënë këshu, si i kësë kutë e si gjë. Aha. Nuk e të ndërkot dë gjoj dhe muzika në të fondë. Ok, tani e... Po, mirë, muzika të punë ka... Kur dërë të zemër? Po soja që... Aha. Veti prerë nuk mund të jetë, se varet nga kushtet. Për të pasë të kashtë të kake. Jo, pyta është në qëtë se ditë do të zëmë se e ke kushtet. E ke kohën, e ke ngenë, e ke dhe mundësin. Nëse zdo do një banorë të palatit të mbaje, do e mbaje ti? Nuk do e mbaje, se ti nuk mund të prishtë shë si në jetë të tjetërit, për të kajtë në kashtë të pjaka. Po të shparë i që e nuk e të kapë. Me zi e gjoj. Ah, sa të duhet e të gjoj e këta unë. Telefonata e mëgjesi. Provojmë tjetërën. Mëgjes telefonata? Shtyje pak. Mëgjes e kam bjullur. Po, heqim pizirë me të telefonat. Mirë. Por, ja ku shtë ndryqon tashma. Armani, princi i përkoshëm i mëzëqesë.
pa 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 pa. Mirë më gjesë, prinz. Mirë më gjesë. Sistemoj pak pelerinën, prinz. Sistemoj pak kraun të djatë. A, brava. E merë era dhe për të shkak. Ja pra, si gjithukët dhe ka pame që është era që e lëvrin pelerinën. E lëvrin pelerinën. Po, e merë, pra, për piqe tjere që ta marrin me vete. Sot e bërë si princi kryegjyshatës. Me këto e shirën të gjërat që ke vesh, po. Do me një kombinim jashtëzakonshëm, sa që nuk e di pse më solle ato në vitet e arta të Afrikës Jugut, do me thënë, ku ka patur zhvillim dikur, do me thënë, dikur. Princ, cili është mesazhi yt drejtuar popullit tënë në 6 prill, urdhëro. Mesazhi që e drejtoj popullit ditën e sotme është që mos i përdorni veset tuaja si justifikim që i përdorni nga mërzitja, si për shembull pirjen e duhanit apo alkoolit, por përdorni relaksin e vetes tuaj me si synim për t'i larguar veset tuaja. Se kuptuam fare. S'morëm më shasë gjë atë. Pra, edhe ja. Shumë njerëz. Haj. Mos i përdorni veset tuaja me justifikimin se i përdorni nga mërzitja, nga shqetësimet. Po thua dy herë njëtën gjë, s'po kuptojmë prap. Po e shpjegoj, unë po e thua se me ide që se kuptoj, po e shpjegoj. Dhe qëllimi i mesazhit është ky, sepse shumë njerëz përdorin për shembull konsumimin e alkoolit apo pirjen e duhanit me ide që unë e pi nga mërzitja, ose dehem nga mërzitja, nga shqetësimet, nga problemet. Më lajë, jo. Kjo është një justifikim i tyre, sepse realisht nuk është se zgjidhin ndonjë problem duke konsumuar më tepër duhan apo alkool. E kuptoj. Dhe kjo mesazhi kishte për qëllim që ti thosh atyre njerëzve që mundohuni që të zgjidhni problemin dhe të jeni rehat, jo kot duke u drejtuar duke kaluar kohën tek shtimi i dozës së alkoolit apo duhanit. E kuptova. Arman, me qësë që e fjallë pak sot, për që afton popullin tëndë të festoj, të kujtoj? Sot, unë e kujtoj që të festoj lindjen e një shkrimtari, shqiptaro amerikan. Kush është shkrimtari? Lek Qokës. Ku e njefte të? Në fakt të kam gjuar, dhe është poet që... Ku e ke gjuar, më bërë? Është poet. Orë, që shkruar në Wikipedia e lexon ti më? Shko, jo vetëm qa shkruat në Wikipedia, sepse aty thjesht bëj një përmbledhje të ngjarjes të ditëve, qa ndonë të një ditë, qa do më thëmë kushe ka ditinde, se normalisht që njeri ju nuk të mbaj mend ngjarjet dhe lindjet e të jashtë. Mund thasë të thojë... Se gjitha ta personaje publik... Mund thasë të thojë për Rafaelo, më bur italiani Rafaelo. Unë këtë mendova, thashtë dhe thotë anikë, apo e këllëm për në fundë? Rafaelon. Po, nuk e di se sa mund të njojë Rafaelo dhe sa mund të njojnë panorët Lek Gjokën. Rafaelo ishe piktor italian dhe arkitekt i rritesme. Sa po thumë, burë? Po, nuk e di se sa mund të njojnë panorët. Pa tjetë që edhe për Rafaelon, pa tjetë që mund të festojnë panorët, duke që se është një arkitekt dhe në mëse që panorët kanë bërë vepra arkitekturore të veçanta. Bravo, të bakë në Rafaelo. Po të qikosh në mëse që, për shembol, ka panorë që kanë ndërtuar shtëpinë e tyre me një arkitektur të veçantë, një gjë unike, dhe nga kjo pëse jo mund njësën dhe të festojnë pra dhe ditëfindin e arkitektit italian. Rafaelo, pra. Foli pak njerëzve për Rafaelon, qa është kjo mërbur? Se që nga ka që njohë në botë kjo, ja të të gjënë njerëzit se, jo gjithë ka në mundë qërinë tënde, kulturën, në njërënit. Me thënë të drejten, unë nuk e njohë shumë këtë Rafaelon. Pak, foli, pak. Po, si që thamë pra, dhe me thënë është dhe arkitekt dhe piktor. Po, të e thash unë, se të di. Me së ndihë. Jo, po, edhe, dhe më thani, si që lezova për Lek Gjokën, lezova dhe për Rafaelo.
Pra, Rafaelo, kë ka pas rival? Me kë hajnë atë ko? Rival? Ha. Me kë hajnë? U mendoj që artistët e mdhenjë nuk e bëjnë, nuk i bëjnë veprat e tyre për të ngrënë me njëri. Po i bëjnë veprat e tyre për të qenë të veçantë, po për të qenë unik. O Armand, cili ka qenë rivali Rafaelos në atë ko? Rival? Rivali... Po se ti ka pas si rival? Varet kë ka para i si rival, si një rish që mund t'ishte më... Do me pyt Rafaelon, mire. Me i mirë se aji, apo me i pashëm se aji. Tila është puna më njohur e Rafaelos, më e madhe që një gjithë bota. Ja, ta një duhet atikë. Puna më e madhe e Rafaelos. Po këtë e dikë, për dhe se përmëndim, se për si kote ju. Se e pra që kune Armani në burë? Po ja pra lërë tani, urdra. Ja, të gjojni, ha? Ja, në fakt, nise me te për të përmend vepra më e madhe Rafaelos. Në mos gaboj. Bravo. Rafaelos vepra më. Hë? Nuk e di ka bërë me njeriun. Si me njeriun? Në shkuptim. Po s'ka qenë. Jo, është Michelangelo i kë. Po s'ka qenë ginekologu burr. Ka bërë njeriun thotë. Jo, jo. Hë. Ka bërë një njeriu me kuptimin që ka bërë portret, ka bërë pikturë. O më bëthejmë puna më e madhe, burti bëthu portret, pa dhe ka bëthu gjitha i për atë punë. Po, se më e madhe që njifët. Puna më e madhe, Rafaelo, si njihe. Që më kujtohet? A po ma... Mund t'a kem parë, për ti dhe si vepër, a? Pa diskutim më t'a s'ke parë ti, e. Si të mos në shkollë, që e ke pasë mund të nësim, po. Rafaelo pra... Në shkollë... Rival ka pas mire the, si. Ja e gjeti e tha, dhe mën ka pas Michelangelo, për si rival. Hë. Po, kjo ka si vepër të madhe, nuk po kujtohet. Në Vatikan, që është në Vatikan, hë? Shkolla e? Ja është në Vatikan. Hë? Shkolla teologjike? Po jo, më zotri, jo. Është shkolla e Athinës, këshu njifet. Shkolla e Athinës. Nuk e dje këto unë. E dje me dje. Jo, shkolla e Athinës në Vatikan. Po. Pa tjetë e kam përshtypi që është shkollë teologjika për shkollë... Edhe njerë? Pra, po nuk karënci... shkolla në Vatikan. Ore, s'ka rëndësi qëllimi shkollës, kush që ka bërë shkollën? Po jo, për t'ja shpjeguar jeshve të mund. A, ti e dije që ka bërë Rafaela, po jo? Po... Shiko, me të drejtën, unë si vepër e njoh, po nga emri... E njëri dhe? Nga emri nuk më kujtua. Pu. Si vepër e kam parë, pa tjetër. Aha, mirë. E qave, tani, këto, Rafaelo, në sërëvi të manë. Tjetër që kujtohë mirë, ka në gjë për të kujtua njerëzit? Tjetër që... Po, mirë, që më festojnë banohet e mëse qësë? Po, brava. Përveç festës që kanë vetë, a? Sëpse kanë dhe një festë të tëtë, panorat e mëse qëtë. Qa festë të kamë zidjohë? Po, atyre që ka, se është tire pasarit, dhe shumë sonja që nuk dalin dhe gjithi avës, përso shpesë, sëpse dalin, konsumën diçka me shusherin, e këshmera, dhe kjo një vëj festë është për to, dhe nuk dalin shpeshë. E qartë. Unë them ka to botërore më, po këshu në regullë, në regullë e. Po botërore, po edhe këtë, dhe këtë e festa vetë vogla, dhe i bëjmë pak qefi në përse, thonë, ja, përmende Rafaelën, për shumë, nuk ka përmende ne, përmende Lek Gjokët, nuk ka përmende ne. A këpto, kështë? A këpto, nga gjithë historija botërore vetëm të emër në momente, qa është këtë Gjoka, i fortja. Po ju përse pak mendë vetëm ato, se mbajmë mendë Michelangelo, mbajmë Mark Twain. Sot pëse që ka nëtë sot më 6 pril? Që ka pas Mark Twain? Jo, se ka pas jo, po që thua ti, vetëm këte e mërë një. Në data sot me thash. Mirë, Arman, ka pas një investim të ri pazari i mësë qes? Në fakt, me që me shkam gjoru, thuhet që është shtuar lullë shtrydhja për tarru në trigun e mësë qes. Por, në fakt, më vete për të parë, dhe më dhe në gjatorve në vijim, që është ka ardhur, apo sa i interesojnë banorën për të blerë, nëse ka ardhur lullë shtrydhja. Që investim me gosht të që nuk ka? Pa tjede që ka, sigur që ka. Ka gosht të që? Dhe në tregosh gosht të që? Sigurisht që ka, sepse
nuk ka tregu, po kanë dyqanet. E kuptova. Sepse tani në kohën e verës, vinin migrantët dhe fillojnë investimin në muzikë. E qartë, qartë, qartë. Mirë Arman, shkosh tri u pak. Ndërkohë, vijojmë telefonat tani mëngjesi. Alo, mëngjes. Kush jeni nga pisti? Zana nga Tirana. Zana, si duket Zana, mirë? Mirë, faleminderit juve. Bukuri. Ha mi Zana. Tani për temën. Për temën, po si? Mendimin, mendimin personal, me qënë se jam dhe një kafsh dash dhe madhe. Dhe ti edhe kafsh ngrënëse? Apo jo? Apo jo? Jo dhe aq. Jo dhe aq, nga pak, po, urdhë. Jo dhe aq, noj një tek tuk. Por dashurin për kafshët e kam kryesisht të qënë dhe të macet. Me ari u s'ke punë? Jeni qik të distancuar me Ariun. Me Ariun keni marrin qëndrime, kuptova. Po. Tema është, a do të alargoja unë. Unë kam në shpi 4 qenë. Në shpi palat? Paska se kam, jo, kam shpi privat. Po gjithë si shpia ime private është në mes të... Palatëve. Dhe po pasem dhe vëndin të një se një vjetori. Po se thuj se do të vini në rëtuse dhe... Vashdo. Kur nuk do t'i largoja për asni, jo komshi, po për asni arsye më madhore, që arsyeja më madhore kam dëgjuar shpesh që t'jetë alergjit ndaj njerëzve. Po. Se ka njerëz që i kanë alergji, oqimet e macës, oqimet e... Po. Unë asë për këtë arsye nuk do t'i largoja, do gjeja një mënyrë, do gjeja një... Do t'a gjeja një kapër, që ato kapës t'i mbaj afer. Ore, letë zdesi e tjetëri, punë e madhe. Jo, sepse bëhet fjallë, alergjia bëhet fjallë për familjarët. Që që kurse si, po ama do gjeja një mënyrë dhe unë ato kapës kur nuk do t'i zirja në rrugë. Si do gjeja mënyrë? Apo, flasë? Ka mënyra, jo ka mënyra, ka mënyra. Mjaft që ata mos braktisen dhe t'lije në rrugë, unë jo me largë se sot pata njeti, sot dola në mëgjes që i nëzora që i nëzjerë gjdo mëgjes buzlanë, dhe një plak që kalon të aty me shkop, po t'i pik në ato plejsh të matuf, që ju kanë rjedhë nga pakoke, dhe mori shkopin të mi gjunte, tani, për të shfarë, ndërkohë që qenë t'i ishin nën kujdesin tim. E, të një se një që dhe? Po, të një se një vjetori. Dhe sot është për pas frit njëri unë dhe jo... Ma përshkruve pakat plakur më tuf? Si ishte gjë? Me një shkop, më falë, me një shkop në gjur kafe? Me një shkop në gjur kafe. Më bante një beret të vogël? Më bante dhe një beret, sincerisht. A ishë buri halë në stim? Ndo shta. Sepse, ka ndodhë në shtatë pak? Po ka shpëtuar mirë nga unë. Mos e kapshoj ti? Po unë jam gati ti kapshoj në vënd të atyre. Sepse ata nuk kanë goj. Dakor, po mos ka që do të vënd kapisatën dhe ty, dakor? Mirë, zë mërë, të falenderoj për të lëpërnë ata. Ishte knajtësi. Kuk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 
herë tjetër, se sot shpëtoj mirë. Atëherë ti bëm tabelën, kujdes kafshon. Mirë, telefonata mi mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni nga fisni? Mirë, nga fisni njëri, ju përshëndesin për emisionin. Mirë, ha? Po. Po e dashur, urdhra. Do atë flisja për temën, jam dakord që njerëzit basketojnë me kafshat, por nuk jam dakord kurse si në ambientet e brenda shtëpive. Sepse për mua, si më rëson, është një anti-higjien për sa i përket marrëdhënie dhe njerëz kafsh. E kuptova, pra ti nuk je, për ballat. Po, edhe diçka tjetër doja të më bën shumë të intimiste ai korespondenti. Në rregull, zemër, nuk e bën më ta se spyti njëri. Shumë pak momente e publicitet për të rikthyer përsëri këtu në studio, nuk vonohemi. Mirë, vjojmë. Telefonata me mëngjesi. Me mëngjesi. Kush jeni nga Fisti? Fredi nga Fieri. Fredo, si të kome? Mirë, si jeni ju. Qa ke bëti? Mirë? Mirë, po, shumë e bukur kjo tema, dhe. E bukur, tema më? Unë kam vujt shumë, palaj, 16 vjetë. Ke vujt? Kem vujt, e kam patur shkisa i... Kam shtëpjake, mo.
po duhet të kemi kushte, duhet të kemi ambiente, duhet të shërbejmë edhe resurse njerëzore. Se ma e dolin fëmijët, po e ngra unë, 16 vjetë. Po qarë? Qa problemi? Vetëm unë nuk e doja, i shërbeja shumë, e nxirja, ishka unë më i lodri, më i stërmunduar në familje. Pra e menin për të lujtë, këllë majtë? Po, e menin për të lujtë ata, dhe haja unë. Por, edhe ma ka punuar, në 16-5 herë, kur kam vajtur në 11 datë për tjetë krevat, mua aty e kishte bërë... A, ba. Po, 6 herë, e? Si pas ke nërmru? E kisha lënë në shpi, e kishte banjën e vetë. Aha, e marrë vëshë. Edhe të vetë. Nuk u mësuan, për fjellë. Jo, nuk... Ajo është ka shtëpjake, njerëzit duhet të bajnë, duhet të ashu, po t'i shërbejnë. Mos kështë që t'i për palatë, e kështë që t'i ime, e fëmive t'mi, po nuk është gjithon i tim. Shkusur ka i, thoi? O pra, qanin plakat, ku më dilte, ku unë dilja për punë, se isha i vetë me unë që rria në shpi me qanin, se kisha punë në t'aty, kur dhja unë gjeja plakat e palatë duke qaj. Po pësi qanin? Pra, gjithë paradite në qanin që qanë, dhëse. Aaaa... Si e lini ju ashtu, për që t'i bënim ne? Quna të shkollë, gruja në punë, unë në të ditë në punë. Gjynaf me marë. Po që se të të mbajnë, ama t'i shërbejnë. Të tregojnë dhe këta ardo është shumë e bukur. Si me qenë njëri, apo jo? Po, si me qenë njëri. Ne kena qajtë atë një avë. E kam provu. Vetëm unë nuk mora pjesë në barim, se kisha punë. Lëre plak se kam provu vetë, shku që ta besoj. Tunat, gruja, bogur, një aftë të tërë. Sta e kujtoni ma të të shenë, ja jepri me të qarë. E di. Njëri shqisë. Po u shqovan pak. Të Roni të kujtoni. Aj, falemderit edhe... Roshën, Flori. Faleminderit. Dhe me qënë sëra fjalla, ne kemi të stuar sot, në këto pak minutat fundit, dhe më thënë, Themi Perin, në cilë është president i Federatës Shqiptare për Gjuhëti dhe Konservim, këshu të quhet, dhe më thënë, Federatës Shqiptare për Gjuhëti dhe Konservim. Ja të këmërin, sot i themi, mirëmëngjesi. Mirë se erdhe, mund të rini, zini vënd. Së vëdhet, mirë. Zini vënd, dashë. Okej. Vendosin edhe kufjet për të dëgjuar. Okej, mirë, syuk dive. Mirë? Shumë mirë. Mirë, mrekulli fare. Po flisim sot me njerëzit, në fakt, lidur me... Kjo nuk është tema për Gjuhëtin, po që flisim më punën kafshëve. Dhe më dhe në ambajnë kafshët në palatë. Dhe më dhe në mirë ti, dakord, po që kusur kanë tjerët, e tjerë, pra dhe këshilur dhe në reagimesh. Tani, në shkojmë mëndet e Gjuhëtia kafshëve. Por e që po ndodhë të Shqipëri, se unë bajmënd, dhe më dhe në parët e fisit dhe kur, çdo fis ka pas një daj apo një xhaj që kishte çifte në shtëpi. Kishte gjithmonë një daj apo një xhaj që kishte ato qend që i ankoi gruaja më shumë kujdese për qend sa për mua etj. Domethënë, çfarë po ndodh me gjuhëtin? Gjuhëtia është sport apo është çast? Të bën shumë bytje për herë, çfarë mora? Jo, unë të falenderoj shumë një dhe është kënaqësi që po kontaktojmë direkt bashkë. Me Gjuhëtin është një absurditet këto 10 vitet e fundit për Gjuhëtin. Sepse ne jemi në një moratorium Gjuhëtie. Moratorium... Jemi moratorium në letra, ndërsa Gjuhëtia është e shyrë. Gjuhet në mënyrë më barbare. Dhe ky moratorium, që është një lajthitje që vërrisë për mua, ka bërë atë që i paligjshëm u bëj ligjshëm dhe i ligjshëm u bëj paligjshëm. Tani, ne kemi më pak faun të ege se që kishim para vitit 2013, kur edhe i famshim me moratorium more rrugën e vetë. Kemi 10 vjetë moratorium, nuk kemi një gëmë, një preshe, nuk kemi kornisë ligjore. Edhe ajo që është me keqja, kur shfalet i moratorium, duhet forcohen halkat e shtetit. Ndërsa, u shfalë moratoriumi, dhe u shkrinë drejtorit e Shqipërinë pyjorë, policia pyjore, dhe me dy fjalë, fauna e egrë në Shqipëri është malë pazotë. Një minutë, Dani. Qarë gjuhet Shqipërisë? Unë se kam haberin me në të pjusë. Qarë gjuhet tu? Kryesisht në Shqipëri gjuhet shpendet shtektarë, kuptohet që janë sezonal vinë, që ndrojnë dy javë, një muaj dhe i kishkojnë në shtetet e tjera, por edhe
këto kafshët autoktone, të cilat fatkeqësisht dhe shpendet autoktone, të cilat fatkeqësisht kanë njerën e dukshme. Kavron. Ne jemi shumë të shqetësuar, ne kemi bashkëpunim shumë ngushtë me këto organizatat mjedisore, po jemi të shqetësuar sepse kafshët e mëdha janë drejt paksimit, sidomos rrikëbulli i Ballkanit, Rria e Egër, kemi kaprolli drejt paksimit. Atëherë mirë pas kaboçi që kanë menaxhuar këtu monitorim apo jo? Po nuk ndikon gjuhëtia tek rallimi fare absolutisht jo. Gjuhëtia përkundrazi, gjuhëtia është një rregullator e cila e ruan zinxhirin e këtyre kafshëve drejt spendotegra, ashtu siç e ruan dhe natyra. Po të kërkoj ndjesë për pyetje, po se kam haverin, prandaj pyes. Jo. Domethënë, po kjo ngritja e kurtheve, përdorimi i armëve është një gjuhëti që lejohet apo jo? Sidomos këto 10 vitet e fundit, kurthet, leqet, gjuhëtia me drita nare kanë marrë një zhvillim të papar, sepse gjuhëtari gjen mënyrën. Nuk them gjuhëtari, qytetari, se gjuhëtari i mirëfillt i ruan këto rregulla, po ai qytetari gjen mënyrën se si duhet ta vrasin. Nëse ai do të vinte me pushkë, do vriste dy rosa për shembull, ai hedh natën një rrjet. Edhe nëse do vriste 5 rosa dhe do bënte atë zhurmën e pushkës. Bau. Pa krisën, pa pushë, fara e ka 50 rosa aty, të gjitha të tuftë që bija aty e ka merë 10. Pa undje, dhe më thënë, demi bëhet me i madhë. Ndërsa, për kurtet, detyrimisht, a i veku, shiko, është një fenomen që ne kemi ngritur shumë merë të këto strukturat shtetërore. Gjithë bija kufitare, brezit kufitar, është i minuar me kurthe dhe me leqe. Mirë po këtu nuk ka vetëm atë kafshë që mendon tjetri, derin e egrë apo dhelpët, po ka dhe këto kafshët specit janë në zhdukje dhe rrezik zhdukje si që kemi rrgjebullit. Gjithë Shqipëria vetëm mendohet që ka 10 rrgjebullit. 10 rrgjebullit. 10 njësej? 10 njësej. Dhe janë drejt nga monitorimet që bënë këto organizatat, janë më pak. Çdo vit e bëhet më pak. Kjo është një kampanë alarmi. Dhe kjo që më madhe është që ne në këtë 10 vit të maratonit nuk kemi ngritur të qoftë edhe një ferm. Ne kemi mungesë specish. Ka mungesë specie, mungon fazani. O ti thuash ministrisë me disë të mjep një fazan, thot ku do vetë ta gjej? S'ka. Mungon fazani, mungon thëlleza e fushës. Dhe si bëhet kjo? Kjo bëhet përmes ngritjes fermave. Një minutë, ti thua mungon, pse mungon? I kam vrarë. Sepse vetë fakti gjatë gjithë viteve është vrarë dhe nuk, shiko, zonat e gjuhëtis duhet ripopullohen në çdo fillim sezoni gjuhëtie. Po si ripopullohen? Jo duke pritur çdo gjë nga Zoti. Duhet të ketë ferma për mbashtrimin e këtyre kafshëve dhe shpendëtegra, siç e ka gjithë bota, po edhe vendet e rajonit. Po këta s'përkasin për moshkonjën dhe burtit, i kërkon. Në të ku bëhet fjallë? Dëgjo, se po më le pa fjallë, sinqerisht, tani, gjuhëtia që unë ta kuptoj, është sport? është qef, qa është? Në më dhe sportet, apo pasionet? Gjuhëtia të jep një kënaqësi të jashtëzakonshme. Pra, është? Të shton adrenalinë, kur shkon për gjuhëti, harron çdo gjë. Pra, është sport? Është hobi, që themi ne, por jo sport, thjesht sport. Sepse nga aktiviteti, në qofë se një shtetë e zhvillon mirë aktivitet në gjuhëtis, ka të ardhur të jashtë zakonshme ekonomike. Sepse unë, sepse unë që të zhvilloj gjuhëtin, duhet që të paguj për atë dem që bej natyres. Dhe këto të ardhur shkojnë në favor të zhvillimit të faunës e gërë. Pra, ti gjuan dhe paguan. Ka Franca, që është shteti më i avancuar në Evropë, ka rreth 1.100.000 gjuetarë. 1.000.000 Franca. Që janë gjuetarë. Dhe nga të ardhur... Janë me leje. Po, me leje. Shiko, atje nuk ka gjuetarë pa leje. Këtu, në asa e da punë. Ndërsa, dhe të ardhurat financiare në Francë për aktivitetin gjuhëtis janë 3.2 miliard euro. Në çdo vit. Janë shifra të zhurmtare. Ndërsa ne nga 10 vjet kemi humbur rreth 60 milion euro. Wow. Po i kemi humbur sepse po që ne do ta zhvillojmë aktivitetin e gjuhëtis në mënyrë të qëndrueshme, të gjithë gjuhëtarët do paguonin detyrimet e tyre. Do paguonin. Sa është detyrimi? Po ne kemi pasur 300 euro.
Për janë 15.000 juatar. 1 minutë, 100 euro për çdo. 100 euro, 100 euro janë vetëm për të pajisur me licencën e juatis. Ndërsa kur shkon për juati paguon edhe atë gjahun që vret. Por ka dhe pagesat e tjera, dhe ne kemi bërë një farë llogari që në këto 10 vjet të mbylljes moratorium juatis ne kemi minus 60 milion euro që mund t'i jepeshin buxhetit shtetit dhe këto 60 milion euro po të investoheshin në ferma. Po t'i vistosh në burimet njërzore, e gjitha te ne do t'ishim, si kur janë dhe shtetet e tjera, kemi Maqedoninë, kemi Kosovë, kemi Greqinë. Do t'bë një pytje, ju nga varni, nga Ministrija Milicit? Të shiko, unë nuk e disë dhe nuk e kuptoj fare që pse këta aktivitet duhet të ambulloj Ministrija Milicit. Në gjithë shtetet e rajonit, deri dhe shtetet më të fundin të botë, gjuhëtin e menagjojnë dhe drejtojnë Ministrit e Pyje dhe Zhvillimit Rural. Sepse... Kemi lehtu së kemi? Po, kemi Ministrija Bujqis. E Bujqis, a, ok. Po, përderi sa Ministrija Bujqis menagjojnë dhe ka drejtojnë pyjet, ujra, të kulota, të tokat bujqësores, aty ku është dhe shpia, ka është dhe shpendë të tegra, atyre duhet këtë dhe gjuhëtin. Unë se mare vesh, shpun ka dhe shlidhe ka Ministrija e Turizmit, Mjedisit, me aktivitet në gjuhëtis. Në asin shtetë të botës, e theksoj, në asin shtetë të botës, nuk është një praktikë të tjilë. E marrëmesh. Do më në qarë specijës kemi pas një kësia në më tani? Nga që pa menë për para? Shiko, nuk behet krahasimi me para viteve të 90, për të qenë... Shtetin atë kohë ishte shumë bujar me kafshë dhe shpend të egra dhe shumë egrë me njeriun, por ki parasysh gjë që para vite 90 Shqipëria ka qenë model përsa i përket edhe shumë lojshmërish edhe su. Ta shi ka ardhur, kuptohet ajo e drejta për pasur një armë gjahu dhe o burrat që të blejmë armë gjahu, shiko, në Shqipëri kemi rrëth 150.000 armë gjahu. Në qofë se janë 15-16.000 gjuhëtarë të licensuar, këta pjesa tjetër, përse i përdorin këto armë? Dhe më thëndë, eshtë u pajisë populata në mënyrë të pa kontroluar me armë gjuhëtia. Gjina. Edhe kjo nuk shkonë. Edhe duhet gjithë, duhet bërë edhe një regulator. Dhe më thëndë, këto armë që nuk janë përdorim gjuhëtia, të vendoset një ligjë që të mbajnë vetëm në shpide të kyqura, jo të bredheje me armë, ose që bani që rri majtë malit atje dhe qaj del para e vretë. Kjo nuk shkon. Nuk shkon. Po për shkimi, hynë dhe juve, apo jo, është këtër që? Shiko, ne ka një federat tjetër për shkimi, po gjithsesi ne jemi të lidhur me për shkimin. Edhe për shkimi nuk është puna se ka në një zhvillim edhe kjo kryesisht tek ndikon shumë tek helmet, që përdorin helmet, sidomos në këto lagunat e brendshme dhe lumenjt e rrjedhshëm, edhe me dinamit, nuk ndalohet dinamiti. Ore, më thanë dhe atë mua, se tani më kujtua, më thanë dhe këshu me korrent. Eshtë e modës me korrent. Dile se ka pasur raste shumë, jo një, që edhe i ka kap ata që kanë gjutë, po, kanë gjutë me korrent, i ka kap korrent dhe i kanë gjela ty. Ua! Ka pas. Fas po të gjemë. Kam parë një kosisht edhe shumë nga këto më vërri dhe këto lokalet që hapen në ta kodrat e shumë, me koka kafshësh. O qa janë to? Janë trofea po janë... Jo, këto janë... Apo i sa jojnë letë? Jo, këto janë të jashtë liqme, sidomos ku betë janë për ato loj specës që janë ndaluare. Kam parë në fjerë kokë ariore. Në të betohen, kam parë në fjerë kokë, e balsamon. Po ka disa, me kemë pas një rast në Elbasan, që organizatet PPNA ka denoncuën prokurori dhe ka një 3 vjetë që nuk pëzgjën zgjidhje kjo punë, me dy rikjeboj. Ne themi kemi vetë më 10 rikjeboj, a i lokalit aty njëre të Elbasan, ka vendosë 2 rikjeboj të balsamosur. A tani ka e që kuptohet. Por, strukturat shtetërore nuk marim masa, që të bëhen mësime dhe për këtë të tjerët. Dhe shumë lokale kanë në ato, ke Shqiponjën. Kam parë dikur një kronikë që thoshte që vindet huaj, që gjuaj. Ashe vërtet apo e sa e? Para 2013-es, për të qenë realist,
Tuajt kanë filluar që janë nga 93-shi këtu. Madje një nga arsyet që ne kemi më pak faundë këtu, ka qenë gjuhëtia e tuajve, të cilët erdhën këtu, gjetën parajsën dhe vrisin sa të donin, ku të donin, ku ndrejt një 5 lekësh që jepin. Si thoshte njëri që shoqëronin, nuk jo vetëm si thoshte gjë, po kishte nga ato strukturë që i shoqëronin, e i ruanin nga policia. Jo më ja. Do të thënë deri aty arriti dhe ka pasur vrasje masive, sidomos këtyre shpendëve migratorë dhe thëllëzës malit, e cila është për mendimin tim, thëllëza e malit duhet një status të krijohet një status i veçantë sepse është drejt pagësimit. Na ndodh një fenomen. Ne kemi bërë dhe një aktivitet me Ministrinë e Turizmit në Pogradec, ndodh një fenomen që grupe vandalesh, po i them, nuk po i them qytetar, ndër këtë periudhë vjelit aty, vjelin vezë të thëllëzave, kapin thëllëza me këto gratë kamionë me gjitha dhe vënë edhe i shesin në Greqi dhe bën është një gjë shumë e keqe që do tek ne. Shpopullon habitatin ton dhe popullon zonën e kurtar. Nëse në këtë situatë njerëzit thonë me vete çfarë halle kemi ne, çfarë flisni juve. Megjithatë, kjo është një gjë që pak të mbrezim i arrit duke dëgjuar, jo se kam marr pjesë nëse. Ne kemi qenë kalamaj, po merrni vesh tek ato. Ose bënim kot sikur maksimumi llastiqet. Çdo bënim. Tani për të bërë gjahtar, çfarë duhet bëjmë? Me leje? Po, që të bësh gjatar me leje, e së pare një duhet të pajisesh me një autorizim nga Komisariati i Policisë që këtë drejt blesh leje. Po si ma e mua Komisariati, apo ja muri mirë? Ka ca dokumentacion. A, ka letra? Ka do marrë dëshmi penaliteti, do të bësh atë kursin që bëhë, të datë e stërvitjes. Pastaj pajisesh me armë gjavë, pastaj që të marrësh licencën, duhet të kalosh një testim për biologjinë e kartës shpendur të egra, pas të kalon të testim, shoqata dhe gjotarët pajisin me atë lejen dhe kartel në antarësis, që ti të këtë drejt juash si mba sezonit që organizohet. Uroj vërtet të vijet diçka në lëvizje për juve, për shoqatat në tuaj, për dhe për këto hobi të njerëzve, dhe sinqerisht të këtë kjo që këtë ti që për shdo gja do në shpërblejet të kryon këto ferma që ishin do bashkimin. Shpresoj, ne derën tonë kemi të hapur për çfarë lloj gjë të keni. Mirë vëlla. Vetëm do na premtosh kur po u dha leja, do na marrësh aty nga ne themi që flikë. Do juim bash. Por të parë, pse do juim bash, do juim. Jo, jo, s'ka. Po nëse bëj zgjidhje më shumë, s'ka e mban. Gjuhëtia është pjesë e ruajtjes së zinxhirit. Ne jemi ai filmi. Ne kemi parat filmin vrasin gjuhëtit të keqë, mos ta ngjitur. Jo, jo, nuk ndodh punë këtu. Është aka. Mirë, falenderoj shumë i dashur. Rrafs, faleminderit. Dhe kam përshtypjen që do të mbyllim ambasadorin e programit. Okej, me kënga me sigël. Mirë. Duke i ruar gjithëve një fundjavë sa më të mbarë, shpresoj ta ktheni pak vëmendjen tek sporti i gjuhëtisë, apo hobi të themi, dhe për kalamajt shumë interesante kur dëgjojnë. Po. Dhe shteti do ta kthej çik më shumë vëmendjen. E më çfarë shteti aman të ketë kota ke përpara. Po se një të zërin njëve, aha, aty mba. Shteti ka, kemi halët tjera plak. E kuptoj. Halët tjera ka shteti, të rinjët. Jo, shteti duhet punojnë në drejtim kësaj fushë, se këtë besh me një komunitet lokal shumë të fuqishëm. Po sua nga zhuan të rinjët, po të rinjët danin për gjujtë, danin nga bloku, kështë problemi. Mira, Flori, rofsh. Falimit. Të dashëm iqë, tungë.